Shumë t'i kam e prift. Video skandali i disa lojtarëve të kombëtarës që zhvillonin një bisedë me nota tallëse ndaj riteve fetare ortodokse ka bërë xhiron e mediave në Greqi. Sirë të dorën prifti kështu, na falë. Po, dorën prifti puto, gjithë. Zërat më kritikë kanë bërë thirrje për pezullimin e njërit prej protagonistëve të saj, Andi Lila, lojtari Pasianinës. Gazeta Ethnos shkruan: Andi Lila sulmon përsëri ortodoksin bashkë me imamin islamik, ndërsa gazeta Tanea në versionin e saj online shkruan: Provokimi i ri për Andi Lilën, tallet me shëndërimin dhe priftërin. Portali Janina24.gr është më i ashpër. Andi Lila recital intolerancë bashkë me imamin ekstremist në Shqipëri. Ky portal risjell në vëmendje faktin se në 2015-ën Lila u sulmua ashpër nga mediat greke, pasi festoi një gol të shënuar në stadiumin Karaiskaqi ndaj Olympiakos. Ai bëri fillimisht shenjën e shqiponjës dukrenare dhe më pas falenderoi Zotin duke ulur ballin në tokë. Por ndërsa videoja mund sjell pasoja për Lilën, imami i njohur Ahmed Kalaja, i cili e postoi filmimin në rrjetet sociale, ka reaguar në Facebook duke kërkuar ndjes e duke shprehur keqardhjen pasi gjithçka ka qenë një keqkuptim. Sipas tij, biseda ishte për të bërë humor, jo vetëm për klerikët ortodoks, por edhe për ata musliman. Gjej rastin si një njeri i besimit të shpreh keqardhjen time nëse fjalet e mia apo të miqve të mi kanë cënuar sadopak kolegët dhe miqtë e mi të krishterë, duke i shprehur në të njëjtën kohë ndjesën time si dhe garancinë se respekti dhe toleranca ime për ta ngelet e palëkundur. Videoja në të cilën shfaqeshin disa lojtarë të kombëtarës tregonte Andi Lilën që ironizonte praktikën e priftërive ortodoks grek në Janin, të cilët shkonin të bekonin ekipin para ndeshjeve.